Po, kjo është një thyrje, kjo është një thyrje inteligjencës që na bëjnë neve këta, sepse këta zgjedhin, këto zgjedhin ato që do të zgjedhin këta. Nuk mund të zgjedhin këta aktorët kryesor, shoqatat jemi ne që kemi 20 vite që mes 500 vështirësive stërvitemi me të gjithë kalamajt pavarësisht kolegëve të tjerë se disa tuten ose kanë frikë, por ne nuk mund të bëhemi as vegla, as na përdorin këta, nuk kemi asnjë lloj informacioni sa delegat janë, sa vota, sa një akademi për shembull e interpretojnë nga një vot që ka, këta i kanë vënë 3 ose i kanë vënë 4. Si do ta verifikojmë ne këtë? Kush na e ka dhënë asnjë këtë lloj informacioni? Po tani vazhdo.